Donald Trump është shqiptar me origjinë nga Korça? Ka bërë buj në media një status në Facebook i publicistit Ylli Dylgjeri. Ne nuk mund ta konfirmojmë saktësisht, por është një teori që u përhap. Por për më tepër dëgjojeni. Në faqen e tij ai shkruan: "Deklarat bomb e Zotit Donald Trump në një nga takimet e fundit elektorale të shtetit." Donald Trump deklaroi se nëse fiton postin e lartë të presidentit të SBA-s, vizitën e tij të parë do ta bëjë në Shqipëri. Edhe për faktin se nëna e tij, Fanika Peleshi, rrjet nga një familje arumune nga Opari Korçës. Sipas kësaj deklarate, supozohet që Donald Trump të jetë me origjinë shqiptare nga nëna e tij, por deri tani asgjë nuk është vërtetuar. Ngelet për t'u parë nëse kandidati i arshëm për president ka vërtet origjinën nga Korça, apo është thjesht një supozim, siç ka ndodhur edhe më parë me njerëz të famshëm. Presidenti 45 amerikan Donald John Trump ka një gjë në mes të emrit dhe mbiemrit të tij, dhe ajo nuk është thjesht shkronja e parë e emrit të babait të tij, John Trump, por është shkronja që tregon prejardhjen e Trumpëve nga Talinoci Jerlive. Gjyshi i Donald Trumpit quhej Jerli Jerliu, dhe në vitin 1888 a ishte bërë pjesë e një konfrontimi me Izet Muhaxherin, i cili eskaloi deri në shkëmbim plumbash. Jerliu kishte plagosur rënd Izetin, i cili më pas mbeti në karrocë përjetësisht, dhe kjo gjë e ndau në dysh Talinocin, ku një pjesë u rreshtua në krah të Jerlive, kurse pjesa më e madhe për krah Muhaxherve, dhe nga këtu lindi edhe ndarja në dysh e fshatit historik Talinoc. Jerli Jerliu qëndroi për 12 vite i izoluar së bashku me gruan e tij, Sevdien, dhe të birin Jakupin, dhe qysh në fillim të vitit 1900, disa ditë pas vdekjes së shkrimtarit Naim Prashri, la Talinocin e Jerlive për të marrë rrugën e pakthyeshme në drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Me të mbërritur në SBA për të shlyer çdo gjurmë, Jerliu ndroi mbiemrin në Trump, që nëse zbërthehet, etimologjia e tij buron nga fjala shqipe tru dhe shkurtesa MP e fjalës angleze masterpiece. E tër kjo, pasi në këtë akt Jerliu e konsideronte kryeveprën e trurit, Jerliu u përkujdes që të ndëronte edhe emrin e tij të shoqes dhe të birit. E duke dashur që të paktën të ruante një dromc vendlindje, Jerli Jerliu ndëroi emrin duke u quajtur Jim Trump. Kështu veproi edhe me gruan Sevdien, të cilën e quajti Jackie, kurse djali të tij Jakupit, babai të Donald Trumpit, ja ndëroi emrin e John. Jakupi dikushëm, tashmë i amerikanizuar dhe i brumosur brenda emrit John, filloi të merrej me biznes, duke u shndërruar shumë shpejt në njërin nga biznesmenët më me nam në New York. Ai martohet dhe në 14 qershorin e vitit 1946 bekohet me një djalë, i cili sot është në krye të superfuqisë botërore dhe emri më i përfolur në gjithë globin. Donald John Trump dhe sot nuk mohon rrënjët e tij shqiptare, ndonsa nuk preferon të flasë publikisht për këtë çështje, por afërsinë me rrënjët shqiptare e manifeston më së miri me shoqërinë e tij të ngushtë me Blona Qeretin dhe Bexhet Pacollin. Trump në zemër ka një shqiponj me dy krena, ashtu sikur Talinoci i sotëm i ndar në dysh, në atë të Jerlive, Trumpëve të sotëm, dhe atë të Muhaxherve.